앞으로 없나? 응. 시골 가만하게 소외다니 소외. 아무튼 유실리 마퍼. 네. 마퍼 프리셋. 맞아. 그냥 좀 씩 좀 가는 거 좋아. 아까네. 스파르 키심 스파르 키심 그때 야 버터. 오늘라 사 사 사. 아니. 우리 넘어 바거니. 이 넘어 바 이신 107 텔레포나타. 아, 시간? 간 좀 내려 스티어터. 아? 107 텔레포나타. 요 번호 빌로바 티 넘어 에요. 빌로바. Të parën, të dytën, deri ke 20 shkova nuk mund të. Ashtu s'mund, do të frenosh. Një mirë e kam thënë, kujdes kur tregoni jo banale. Mos jeni të tilla sepse nuk mundem ti të tregojmë. Si mund të tregoj një unë, të filloj një. Ishte një pip, vajti te kandidatë pip pip pip, vetë gjithë anekdota Barceloneta pip pip pip. Por gjithsesi ne kemi arritur të përzgjedhim një dy. E para, në një moment një burr futet në shtëpi, hap derën, shikon gruan me një tjetër. Mbi pistoletën, pip pip, vret gruan. Po, thotë njëri, po pse vrave gruan, pse vrave atë tjetrin? Jo, orta, shpëtova vrava gruan, tha, bolta ngele duke vrarë në një burrë në muaj, tha. Tjetra. Gjithmonë, kushdo njëri që largohet nga kjo botë, shkon me tek shëm pjetri. Pastaj e të thotë do vesh në parajs, apo në ferë. Ishin tre gra, që kishin vdekur. Njëra ishte mjeke, njëra mësuse, njëra ishte prostitut. Vajti e para, vajti e shëm pjetri. Qfar jeti, tha? Unë tha mësuse, tha, a, tha, ti, tha, ke edukuar brezda, tha, dhe të meriton, tha, mere qelsin e artë, tha, në parajs, e morja. Ti tjetra, i tha, unë tha mjeke, bravo, edhe ti ke shëruar njërë bilet në këndimur, këtë dëgore takte lartë, tha, edhe ti qelsin e artë, tha, shko, po ti, tha, këtë, në prostitut, ti prostitut, prostitut, ti, prostitut, ne, qelsin e zi, po pse, tha, dhe unë i kam shërbyu njërzimit, tha, edhe unë tha, qelsin e artë. Bodalake. Të dhash qelsin e dhomës time. Keti të vëlqeu, Keti? Bravo, fletë, Keti, bravo. Shumë bukur.